Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu në falemderojmë edhe vetëm nga i fale e dhikë kërkët. Të ndërshë vëzër, du të përmendim disa raste ku besimtari ka nevoj më shumë të jeti qëndrueshëm, më shumë të jeti fort, më shumë të ketë sabër dhe durim. Qëndrueshmëria në sprova të lloj-llojshme, kur ka mundësi që zemrat goditen nga sprovat, ka mundësi që trupit goditen nga sprovat, ka mundësi që familja, fëmit, pasuria, feja, kombi goditen, edhe pastaj se si do të sillemi ne dhe sa do të jemi të qëndrueshëm në ballafaqimin ton ndaj këtyre sprova. Duke pas parasysh që lloj i sprovave për njeriu është edhe pasuria. Zotën pasuria mund themi që është sprova më e madhe që e kemi të gjithë ne. Allah subhanahu wa ta'ala thot ju kam dhënë njerëzve ose ata që kanë bërë beslidhje me ne, mirë po kur ja u jap dhuntin, kur ja jap pasurin, ata knaqen, pajtohen me dhuntin time, mirë po kur vjen koha me dhon sadaka, me dhon zeqat, nuk jap. Kjo lloj sprove tash. Dhe më thonë, kurse ke pasurin, e kërkon të Zoti, dhe i thotë o Zotë, nëse më e pasurin, unë kam indihmu këta, e kam indihmu, e kam e dhonë sadaka, e kam e dhonë zeqat. Në momentin që bësh i pasur, nuk e pas zeqat, nuk e pas sadaka. On është sprov që të gjithë ne mund të ballafaqohemi me këtë çështje. Sepse pasuria realisht duhet me qenë mjetë për një jetë normale, jo me qenë mjetë për përçarjen tonë ose për shkatrimin tonë, edhe ndërmet veti, por edhe humbjen që mund të kemi si njerës ditën e gjikimit para Allah subhanu tal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa i përket sprovave famës dhe pasuris, se në qovë se qenë ka pasuria njëra prej sprovave të mdhaja dhe fama, kur njeriu gjithë qka bën për të arritur një famë që ta njohi njerëzit bot e ta lavdrejnë e ta përmendin, thot pejgamberi sallam, nëse i merë dy ujqë edhe i vendosë mbrenda një kopesë së deleve, nuk bëjnë dëm atë shumë sa mundet me bëjnë dëm lakmija për pasuri dhe famë. Në qofë si jemi lakmuës dhe pasuris dhe famës, atër në bëjmë ma shumë dëm se sa disa ujqë mi lanë brenda një kopesë kopeve të deleve të themë. Dëshira e madhe njeriut është evidente për me fitu pasuri dhe për me pas një lloj fame, mirë po jo me çdo mjet, jo me çdo arsyetim, sepse ndo një arsyetim ndo njëherë është në regull, se mos ta bëjmë mjeti për me arrit dikun, duhet me i pa dhe mjetët që i përdorit, më dhe mundësit që i përdorit, edhe gjuhën që i përdorit. Jo, për shembull të ndeshëm vëzër, nuk kam dëshirë të futem këta tema, mirë për ndonjëherë, ballafaqohemi me këta dhe pa tjetër. Për shembull, dje e pat ju, që ka ndodhë me popullin tonë, me njërzit që i kemi zgjedhë ne, pa marë parasi që anë Shqipria, në Kosova, a këtu të ne. Se ne pretendem që jemi një popull
edhe nuk kemi, nuk kam guxim unë me thonë që kemi dallim. Edhe tash ne kemi zgjedh, ata rrihen atje, shahen. Edhe më e keq janë kur i ndëgjohet disa analista thonë me rregullore mundesh mu shajt, mundesh mu nënçmu, ama jo mu rrah me grushta. Kjo, unë mendoj që më keq është, më mirë dikujt me i rënë boks, të nësë jashtë, më mirë nanën me ta shajt janë boks me tra. Më mirë boks, për burat janë për murrej me boks, a nëse duhet murrej. Ama nënçmimi dhe sharja, ati si ka e prapa mu mduket. Do më thonë, mundemi ne mu shajt e mu nënçmu me ta thoni fjalë, keqe, ti me më thonë, ama deri sa, e kur përdorim forës, atëherë është çështje penale. Unë nuk po ndërhinë ligjet. Ata i kanë vendu parlamentet dhe i ndrojnë, i ndryshojnë, nuk i di. Mirë po, asa jo nuk kanë regull. O një loj sprovet, i tash dush më bo balavakju matë. Dush më bo sabrë, dush më bo durim, pa marë parasysh ku është. O është Qipria, Maqedonia, në Kosovë. Një popull që intelektualet nuk i ka të moralshëm pësant dhe dështar. Duhet njerëzit e menqër, njerëzit e ditur, njerëzit që në odheqin pak me kjenë të moralshëm. Jo fëmijët e vetë duke u rritë veç kur të i shofin asë qka ndohë dhe qka bëhot, pa marë para mendoj e tash qëfar vullneti kanë me pas ata me më shkollu. A kanë me pas vullnet, thonë, po që këta njerëzit e shkollu, më shive qka bëjtë. Du me thonë edhe fama ndë njëherë, nuk arrijet me çdo kusht. Pa marë parasysh, jam duke folë për asë njerit, për të gjithë. Nuk jam tifoz i askujt. Unë e mendoj që për të arrit pasurin, duhet me pas regula. Allah subhanu tari ka caktua të regula. Për të arritur famën, njësoj duhet me pas regula dhe regulat fetare, komtare, regulat shoqërore, regulat e familjes tonë, regulat e lagjes, e qytetit, e të fshatit tonë, nuk urfi, që janë dhe kanë qenë dhe mendoj që do tjerë, nuk te i kalon lehtë. Mirë po tash gjësi, në popullin tonë, vetëm për marit të dikon, nuk ka problem me i shkel regulat, qofshin të fejës, qofshin të kambit, e kështë të mëra. Kjo është shprova e parë që ne e kemi dhe balafëgjojmë më këtë, qoftë pasuria, qoftë tavë. E dyta, të ndeshëm vlezër jetë a bashkëshortore. Shumica që jemi në gjami, por edhe në për gjami tjera, në popullin tonë, shumica janë të martuar, për posa ata që janë ende tri dhe treja, insha Allah, subhanahu wa ta'ala, kur t'ja u mundësat, edhe ata të martohen dhe të krijojnë familje. Mirë po, edhe krijimi i familjes e ka sprovën e vetë. Qoftë bashortja ose bashorti, qoftë fëmijë pastaj. Edhe nuk ka lehtë me kriju një familje të shëndosh. O shumë lehtë me kriju familje, mirë po me qenë shëndosh, nuk ka lehtë. I ka sprovat e veta, i ka gajlet e veta, i ka detyret dhe obligimet e veta. Ora, çka duhet kemi të jemi të sinqerë në këtë aspekt, që për një çështje shumë thjesht, mos vim konflikt me bashortët ose bashortët. Se tash në qofse shumë zor është bo martesa, sa shumë letë është bo shkurërzimi. Tash rinia jonë për t'ja mbush mendën, që vetë din që a është mirë ose është mirë. Që ndështë e thash gabim, nuk guxem ne mi ambush mendë, dikujt për duhet mi u folë, trive dhe trejave që mirë është martorë. Pse? Se martesa i ka dytë qështje kryesore, e para stabilizimi epsit, e dyta krijimi familjim, ose i familjis. E tashë se rinia janë, e anashkallon martesën atëherë, a i vetë do psohët, edhe në aspektin epshorë, por e pasta edhe vanohet në krijimin e familjes, edhe pse krijimi i familjes dhe fëmijët janë në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Po desha të them që o lloj sprove edhe bashortja edhe bashorti, shembull është mirë në burrat me duru ndonjëherë ato gratë mundën edhe ato me gabu, me pozë një gabim,
me thonë dhe një fjalë, mu vanun diçka, po edhe në bula t'im dhe njëherë bile ma shumë ne, me gabun dhe grave, e duhet me pas një farë bashkëpunimi, duhet me pas sabër, duhet me pas durim, për me vazhdu jetën bashkëtore. Në momentin që nuk ka sabër, atër vjen të shkurërzimi të cilin Allah subhanu ta'ala e ka leju, mirë për në asë një rast nuk e donë dhe nuk është i knaqur me shkurërzimin asë kujtë. Sa i përket fëmijëve, do njerë fëmijët janë shkak për frikë, kemi frikë nëse si do të bëhët ma ata, do shta do njerë bëhemi kopratës, duke u mundu vetëm me të bu, se unë e fëmijët e mi duhet mi shkollu, e duhet, dhe do njerë fëmijët janë shkak i piklimit, mërzisë. Mirë po, të trekta duhet mi te kalune, me sabra dhe dërim, nuk ka nevoj mu frigu, se Allah subhanahu wa taala i ruan dhe i mbron ata. Normale, ne me punën tonë duhet t'i vëzhgojmë, duhet t'i shohim se ka janë, si janë, për shembull, kur janë ende të vegjël, por edhe kur të rritën është mirë mi u dhon këshillë e kështu me radhë. Nuk ka nevojë mu friksu se çka do të ndodhë me ata, por puna jonë është me punu me ata që të kenë edukat dhe shkollë. Kopratës, sa ma shumë t'japim, aqë ma shumë Allah unë ashton dhe në mbron familjet të unë dhe fëmijët të unë. Kështu lidhet muna. Dhe treta, piklimi. A ka mundësi fëmijët të unë me qenë pjesë e piklimit të unë, njëtën të unë, po? A i dështon fëmija, ku e di, unë e ka boni gabim atje, mërzit, normale. Normale, mirë po, duhet me bon sabër dhe durim, për mi te kalu të gjitha këta të situatë. Sprova tjetër të ndërës e vëzër që unë jam duke folë për sprova që realisht jemi në ballafaqime sipër. E treta, zullumi dhe padrejtësia që ne do njëherë e shofim, mirë për nuk kemi forcë me ndihmu. Do shtonë do njëherë dhe në ndalohet edhe me folë. Pse se e matë njeriu me folë, qka del atje? I po nëse folë, me një reagojnë, jo se su dasht me folë se e prejke e filonin, e prejke këtë shtetë, e prejke këtë qeveri, e prejke këtë organizatë, e prejke këtë shëqatë. Mirë, se të dhe herë njëriju kur fletë, tash diku që e ka mizën në kësullë, mundet me po, për nuk gudzojmë me e marë mbi vete. Po së qërishë, unë dhe ne o zalartë, për dhe njerëzit që flasin për gjithësi. Nuk jam unë ai eksperti që i di zemrat e njerëzve, dhe që e di të fshehurën edhe me folë për njerës. Unë e flasë për njësi. A ka zullum në botë? Ka zullum. Padrejtësi. A ka padrejtësi këtu të ne? Ka padrejtësi. Kjo e vërteta. Tështë nëse mohojmë këtë, atër në pëse di pëse lexojmë edhe pëse studiojmë. Mirë po, a duhet me bon sabër edhe durim? A duhet mu balafaqu me këtë? Duhet mu balafaqu. Mirë po, jo, mu balafaqu me një aspekt që ende më shumë e shtonë zullumin dhe padrejtësin. Po mu bëllafaqju me fjallët mira, me këshillat mira, që ndoshta Allah subhanu ta'ala, njërësit që mundohen me qenë të padrejt, isha Allah, Allah ju zë. Se nuk ka njëri që mundet me qenë se cëllener 100% i mira dhe 100% i keqë. Edha i miri mundet me dështu në njëherë, por edha i keqë mundet me ullëzu. I mirë, mirë po që e ka bo një gabim. Ose i keq, për ka mundësi, Allah subhanu ta'ala kur donë me uzu i uzonë, se si njëri. Edhe sprova që, ta është ata përmendi, unë edhe pse e kemi përmendi dhe më herët, o dëgjalli, që nuk jemi në balafaqim tash për tash, mirë po të dvenë një umet që do të jeton këtë botë dhe do balafaqohet ma. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot, me qesë jam gjallë, unë e mirë matë. Mirë po në qofë se vdes unë, atëherë ju duhet të përgatiteni të balafaqoheni matë, me dituri, me sabër, sepse do tjetë një forcë reale që do të vjen edhe do t'i ban njerëzit të gjithë
ka vetja dhe do të mundohet me iqu në rrugën e gabuar. Mirë po, a do të ndodhë, do të ndodhë. A do të kemi nevojnë për sabër, mirë po, thotë për mështam, une do të japë disa shenja, disa regullat, që ju, pastaj nëse takoni dhe gjallit, keni mundësi të balafaquaj ma. Të ndërshë vëzër, ne si njerës, jemi të qëndrueshëm, elhamdulillah, por edhe si musliman, jemi të qëndrueshëm, sepse njeriu, atë që i fort, asa që ju e dini, do njerë rafshën e ban kodër, e kodrën e ban rafshë. Ju e shifni kjutë që e shifni rrëth nesh, para 40-50 viteve, s'ka pasas gjakëtë, apo? Tash, të gjitha janë, po e shifni qëfar ndërtese, qëfar ure, qëka ndërton njeriu në botë. Du me thonë, kur do njeriu, është i qëndrueshëm edhe në punë, edhe në fej, edhe në kom, edhe në familje. Po këtu o problemi, mos me dështu. Mos me dështu, pse se zbana sabër, edhe zbana durim. Dhe me thonë, gjithë shka, që pretendojmë në të mirë, në këtë botë me bon, pa tjetër me pas sabërin dhe durimin me veti. Po sësërisht në krijimin e familjës, në respektin dhe bashkëshorteve dhe bashkëshorteve, dhe në krijimin ose udhëzimin e fëmijëve tanë, e ata që kanë Allahu i ruajt dhe i udhëzoft, ata që nuk kanë fëmijë, Zoti i udhëzoft. Në të shumë vëzër, me kaq e përfundova këtë temë të cilën u mundova të përgatis për ju sot, tash di çështje tjera të përmendin në lidhje me çështja e para në lidhje me safët, safët si duhet rregullohet, dhe çështja e ditë është imami dhe xhamati, duke pas parasysh që muslimani kur falet me imam, në asë një rast nuk guxon me ra para imamit, asë në rukua sejtë. Ju të gjithë këtë e dini, apo, mirë po ndë një herë, a mundimi me gabu, mundimi me gabu. Mirë po më zbohët kjo përdiqëmëri. Që e më ndë një herë, imësumi imamin e vjen një tjetër, a i pak ma shpejt, ose ma ka dalë, që e më sëmi Allahu në më në hamide, ka dë një imam rrima gjatë, ka dë një imam rrima shkurt. E ti imësu në do shta ma shkur të këtë tjetëri rima gjatë, a i semi Allahu limen hamide, tukujtu që a i ka me thonë Allah, a i nuk thotë, pritë 5 sekunda, 10 sekunda e banat lutjen. Ti, a i të sejtë. Ose prej sejtë është më ngritë, pa thonë imami Allahu Ekber, nuk kanë regullë. Me ranë sejtë, pa thonë imami Allahu Ekber, me ranë ruku, të anë regulla strikte, fetare, regula strikte fetare që duhet mi qunë vend. Po ndryshe namazi janë atëherë është që është diskutabile a pranohet e nuk pranohet. Do me thonë duhet me qenë shumë sinqert me Allah subhanu e talë. Unë nuk flasë për njerës, flasë për gjithësi. Ata që kanë mundësi me gabu në këtë aspekt, është mirë që kur të lidhen me imam, me bon sabër dhe durim. Edhe këtu, den pa sabër dhe durimi. Dhe më thonë, tash je lidh me imam, kur të bjerën sejtë, da i bjerën edhe ti. Kur të shkon rukuaj, shkon edhe ti. E çështja e dytë, është punë problemi, nësë kemi problem realisht me safët, elhamdulillah, mirë po, shembull, safi fundit, për nga me e shtamë thotë, kur ta formoni safin e parë, e formoni njerë, e mbush një anën e djaftë, pas të janën e majtë. Do gjeni me vëmendit është. Njerë mbushet anë e djaftë, shembol, e falim në të zonë, sa ba anëm janë veç 10 vetë. Nuk ka gjemate dhe për safin e parë mungus. Ata 10 vetë duhet mu reshtu piti imamin djaftë. Krikë, jënë të majtë. A uko, jam i qartë është. Safi, do me thonë njerë anë e djaftë, pas të njëse ka gjemate, mbushet anë e majtë. Safi i ditë, njerë anë e djaftë, pas të anë e majtë. Safi i fundit, nëse ke ardhë pak ma vanë, e shef, atërë fillon me formu safi në anën e djatë, jo në anën e majtë. Kjo është mirë që ta kemi parasish.
A prish pun, me qenë se e bëjmë nana, nuk prish pun. Nuk prish pun, mirë po, ne si besimtar, shifemi në radhitjen e safeve. Sepse pastaj nëse edhe në xhami nuk kemi mundësi mbi radhit safet mirë, para me dhe nëse odhë një pun me e zërës me pak, a do të kemi mundësi mbi radhit safet. Inshallah, Allah në avzan dhe të gjithë se bashku në gjenet, në qënë, selamu alaikum, rahmetullahu e barakatuh.